Hallo, Daniel. Po blik me i bukur nuk bëhet e gjithë arini. Ha. Po na vonohet ajo vajza vogël. Po ti sigurisht kemi në një orë po kërkojmë vajzën e vetë. Kë vajzë kërkon? Tucën e maleve apo vajzën e valëve? Çdo. Tucën e. Gjumë male. Skiste. Gjumën veri. Frynte e radibri. Kondomi. Falenderi. Falenderi. Gjumën veri. Ko ajo në re. Ko ajo në mare. Diamante me streve. Internazionale. Oh, dumdushi! Oh, dumdushi, akoma nuk më është larguar epshi i emocionit së kaluar, të radhës së kaluar, ku ne të dy së bashku kënduam këtë këngën e Internacionales. Kam ardhur me këtë karafil, kusht rritur në serat e Koshtës, o karafili motrës! Dumdushi, mere! Deshe susin e maleve ti. Ska forës në botë, e mali vëllë sot, revolucioni! O, oh, o, oh, dum la kam ke shkaktuar abort psiqik. Dumdushi, dum la ka, dushat dhe rushat me radhë. E kanë vendin e varrezat e dëshmorëve ku do të prehen të gjallë. O, oh, shoke dhe shoqe, unë kam ardhur për disa çështje këtu. Dëgjoj këngë shumë të dyshimta në televizion. Si për shembull, ma lyp, sta lyp, ku e ke, pse s'ma dhe? O e mine, dua seks. Në kohën tonë nuk kanë kënduar këto këngë. Në kohën tonë kanë qenë këngë të bukra, të ëmbla. Ato lloj këngësh ku ne, unë... Ço? Liz duart. Do. Se me këta e kaminatin. Bollë në vize këmbët, riurt. Ja, me këta e kaminatin. Se erë në kaluar këndoj atë këngën dua seks. Si e ke e mbrin ti? Adela. Po, më përqen, Blerina është e më shumë. Adela. Më përqen shumë me a jemër, Blerina, këtë po them. Lola. Ti... Me qëfar meresh në shkoll ti? Qëfar shikon telenovela, lezon filma, libra, qëfar bën vepra? Qëfar bën në shkoll ti? Unë lezoj libra kur kam kohë lirë, thetanare. Unë e kuptoj se ku do të dalësh me fjallën nare, katundare. Por unë nuk jam katundare. Unë jam pasionare lapa. Unë jam një femër me energji. Unë jam një femër që më burojnë energjit. Më ku bëjnë që energji e gjall jam. Unë jam një degener... Energji të kisht kesh jam. Unë jam pasioni gjall, nuk jam katundare. More vesh? E mirë, mirë. Mora, thuaj. Hajde, qarë bërë në shkollë ti e lexon libra, qa ishin ato... Aritmetike dhe abetare. Shumë bukur, ma pëlqen aritmetare, ashtë jashtë ako njështë e bukur. Ma pëlqen. Të blem ty babi libra jashtë toksor? Qarë në këto? Libra të jashtë toksor? Ha? Është ajo lloj shkencë që merret me studimin e tokës poshtë dhe nën të. A, babi im s'ka qenë asnjëherë poshtë toke. Në anglisht e ka qenë gjëvuri lekët në bankën në anglisht, më bleu libra anglisht. Ja, degenerimi, se ti bën dhe kushte private shumë. Më kapë, ja, degenerimi. Po pse nuk të plenë ty babi librin? Pse të gatuajnë? Fara dhe kaliri, për ju vajza, seksi, familja u dhe babi jot. I thash mamit. Të i gjohë këtu shoqa Blerina? Shoqa... Pse më fletë shoqa ti? Ne të dyja nuk kemi shoqe. Po pikrishte ne të dyja nuk kemi shoqe, mua më pëlqen me emri Blerina dhe them shoqa Blerina. Ja kjo është. Aaaa. Nuk të blenë të babi këto gjëra, këto libra. E po në kohën tonëve kemi lexuar libra jashtë zakonisht të bukur. Kanë qenë jashtë mase. Si për shembull, unë kam lexuar shpeshen librin Maqon Lakrori. Hey, me prasë apo me spinaq? Dëgjoj këtu, Blerina. Dëgjoj këtu. Hmm. Unë vërtet nuk kam fëmi. Por ama e imaginoj. Dhe ty të kam tamam si fëmijën tim. Narja veqarja. Dëgjoj këtu, shoqa Blerina. Dhe t'u tregoj të gjithëve juve këtu, përse keni ardhur, se jeni dhe moshe re, rini, këtu, tek unë keni mendjen. Shikoni si jam veshur, në aksion kam qënë, ku nuk kam punuar, me tunele, me fusha, me ara, me traktor, dia gaç,
me fushatat nga gjërat më të ndryshme në atë kohë ku ka qenë koha e bukur. Dhe shpesher, unë në mendjen time kam këtë shprehje. Ku regjistrimia është hedhur në aksion, ti Miranda, pse nuk punon? Ja, pra, unë tani shumë shpejt do të tregoj një surprizë. Baj! Nuk po the ti e martuar. Jam martuar me idealin tim. I, ideal lapa! Një kështu dhe më ja. Kam bler, ju kam sjell librin Guximtarët e Vegjël. Ku pikërisht në këtë libër ka shkruar dhe vetë shoku deputet, Vili Gili Vili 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 në këtë libër. Shumë bukur shpejt, duhet ta lexojmë. Ha? Këtë libër është jashtë masaj bukur ku Rinia do të na ndjeki tani. Me çudi shumë të madhe, faqa 27. Ha? Mere lexoje ti? Tuneli e kusë hë. E ku soha? Tuneli, e kush nuk e ka dëgjuar këtë fjalë? Kush ka udhëtuar me tren ka parë me sy vrimat më dha që çajnë për mes barkun e malit? E hu, po të shikoni tunelin e madh që po hapet në vaun e Dejës. Këtu nisi jetën një ndrocentrali ri. Çfarë ndrocentrali? Tani ai ishte i voskër si një fëmijë që ushqen me qumësht. Ndaj atje e kanë shkuar qindra njerëz. Nëna, babalar, mota, vlezër, gjaja jot, djali gjaja, tezja, mota, vlezër, komshin të merav. Që ushqin të foshnje, me qfar? Me çokolata. Me djerës. Gjithmonë njërin bikok, natën i qëndrojnë merav pran shtratit, që nesër kuraj të rritet, të bëhet i shëndosh, të doj vëndin e ti. Oh, tuneli. Në të do të vëshojnë ujra të rëmbyeshëm të drinit plak. Keni për të parë se si do të fulloj drini nga inati, kur ti thot ndalj, mjaft ke ecu nga të donë të qefi, mjaft ke përmytu fusha dhe fushatra, tani do të ecësh këtej nga duam ne. Dhe tuneli me gjatësi 255 metra katror, me gjatësi dhe lartësi 13 metra, babushi din do t'i zdje vetën sa si ngusht, do t'i zjet vryma. Tuneli është i fort, është më i fort si drini, pse? Sepse atë e hapi dora i njeriut. Ja, ne aksionistët. Ndoshta, atëra i minatori, që mund t'jetë dhe vetë shoku Vili Minarolli. Ashtë baba jyta apo himi, do të pusjesh duke fshirë djeshtat me shami, dhe do të thotë, ka që pati dhe kjo ku qedrë plak, ka që pati dhe ky malë, ja shpuam bakun, ja shpuam në atko, ja shpuam vetë në nga morë shpuam, me gjithë plëndë. Po tani, qëfar duhet të bëjmë, ti nështrojmë malet, lumejnët, ti bëjmë që të ecin si pas është dëshirës tonë. Dhe kjo, do të ndodhë shumë shpejt. E, që të bëjmë ne tashi, hajtë gjuar me kekau, hajtë. Qaj? Që të bëjmë ne tashi? U, po, se mbarua, ma. A, që të bëjmë? A, ne tani, do të shkojmë patitë që të shkojmë tajmë bukse dhe ti e do pësua shumë. Jo, nuk ka unë se mbaj djetë. Jo, jo, do të shkojmë tajmë se zbërë. Nuk ka thash, nuk dua ta, nuk dua, nuk dua. Nare, kua du nare, moj, me mua bën lojra ti, moj.